Tigre 3. Po kjo është kjo. Kto janë njerëzit? Po pikrisht, po prandaj ta them. Mos mendo. Okej, mos mendoj. Mendojmë vetëm për njëri tjetrin. Po, dua shumë. Dhe mendoj, dhe mendoj, shpirt. Dhe prandaj vjen plasa. Tjerat. Dhe prandaj vjen plasa, që kam dy ditë. Jo, sepse shiko, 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 në përqendrohu, të lutem. Po të kuptojmë çfarë thotë. Në kuptoj saktë. Nuk është se është diçka që ti mund të modifikosh. Unë të atë ca momente që ti s'ke asgjë në dorë. Ti nuk e asgjë në dorë, asë nuk s'kam. Apo jo? Ti jo, sigurisht jo. S'kemi asgjë në dorë, kështu që... O, Po fletë për moment për nominimin, po. Këtë drejtë. Jo, me jo. Për situatën në përgjësi, kjo, ajo... Nervat që kemë bazë. Po ti gja jenë tension gjithë kohës? Normale. Okej, okay, këtë për këtë po flasë. S'ke gjë në dorë. Kupton, në dorë, ndaj na i herë hiqi... Mos me no fare. Kupton që farë po të themë? Mos... Let it go. Po si mos me ndoj ku lëndojë, më shpi? Po di pra di, këtë drejtë po të themë. Se nuk me vjenë, allë. Se bëjt do të me. Nuk e bëjt do të mos mendoj, nuk e bëjt do të. Nuk e bëjt do të mziu jetën, pasaj se pas ka arte ulluritje e degradoj, degeneru situata dhe ti ke nerva dhe ke drejt. Dhe asë nuk vjen të flasë për këtë se isha pjesë e gjithë gjësë dhe nuk të qovë do të asë në synë këtë moment. Por, të themë unë të lutëm, hajde e shohë, të lutëm, që të... Erdhë a pashë, klipin tënë. Klipin tënë, erdhë a pashë. Jo, vetë për tatin, për gjithë, të lutëm. I kam banjo, maj. I kam banjo se po shpërtheja, po plasja, maj. Të më njësja debat të sytë njerëzve atyre, që atë bëja, maj? Të ju aprishja gjithë njerëzve të rezinë, që atë bëja, maj? U bëtë të manë, që zëma? E di. Një më rrisi qofte aty? Hallë kam të them një fjalë, duhet jemi kujdesëm kur flasë. Pse më? Lëndohem atje, kur shikoj atë tjetërin aty. Duhet shikoj vetëm, vjen kjo tjetëri. Kjo që thotë o mos më prekë, kuptonë që provokon vjen ftyrë, dalë alloj. Dhe unë thjesht të arlijem të jem leri... Për fajnë ti, mori zëj, mori kra dhe erdit me provokimet e ty, bam, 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 edhe gja përfitoj nga jo që të bëra dhe unë, edhe pasaj e degradoj, degeneroj e zgjatu, nëse nuk është është diçka e pëqefët, është e vërteta. Po po është Graciano, më zëmë. Po pra, është e vërteta, që që nuk është po hapë ndo një debat të mqefët. Të së është normale, shpirt, ka që po thëmë. Po pra, po e them, unë nuk po e thua ti. Dhe... Gjë, nuk duha ti kaloj... Dhe... Dhe ta që kam e vetës, duha ti kaloj këto dy ditë mërzitu me ty nga. Po pra. Aja. Dhe kjo është situatë më leshja akoma.